Nuk je mësuesja ime, Lumbardhi debaton me Albën. Alba dhe Lumbardhi kanë pasur një debat mes tyre, ku këtit fundit ju kërkua të flasë me respekt. Lumbardhi tha Albës se janë mbyllë gojën para banorëve të tjerë, ndërsa jo u përgjigj. Fol me respekt kur flet për mua. Nuk je mësuesja ime, Alba, ka qenë përgjigja e tij. Kjo ka bërë që ata të dy të vijojnë në një debat të ashpër me njëri tjetrin me tone të larta të zërit.